ishëm brëma mi salari. Ju të pysi, qa ka që qesh? Armi, para se të filloj misionim, nga të smonë, qa së më thot? Hë, e shtu, në ora 22, hë, qa do të thuash për shqiptarët kësa here? Dhe pasaj rri serios. Unë jam Diana, Armiri, në këtë të shtunë, në ora 22, pra. Po, po. Mi mbrëma mi shëndërruar, asë një ka këto nuk është e vërtet, wow. Gjitha këta në shpifja rrët personit tim, unë që kam për të një temë këtu balas. Merë avokat. Që dua? Unë të edhe në gjyqë. Po, mirë, po të me edhesh, unë bje në kom prapë, edhe në gjyqë po të me edhesh. Sot është për, mbledhja, exakt, felin. Sot është për mbledhja e një jave, që ka qenë goxha, goxha. E gjeshur. Edhe bolshme. Po. Na, do gëndisi pak ky botrori. Po, puna ti. Bolle e përmendëm tani në çdo puntat e ke përmendur më zotri. Po s'ka faj njerëj që si pushim ti. E drejt. Jo, po mund të ken edhe faj, po çfaj ka mund që keni faj ju? Nuk është faj im. Pikërisht. Faj im është që pa fajtor. Dua un këtu që në fund fare kur mbaron pjesa e parë, për shkakun dalë them. Sa është pjesa e parë? Kaq. Me gjitha të, halë e probleme ka sa halët në kanë gushduar. Dhe janë ato që na detyrojnë, pamërësisht shakas dhe humorit, janë ato që na detyrojnë dhe na mbajnë me shumë dëshirë dhe pasion për të vazhduar dhe për të zgjidhur. Një nga ato probleme që kanë qënë këtë javë, o zot, është një çështje tragikomike. Po, tragikomike. Është shumë më tepër tragike, po nga që u zgjidh merë edhe një kthesë le të themi komike. Është një nën e zhuritur, cilës i është vrarë djali, 34 vjetë më parë në ushtri. Po në shërbimin, normalisht, aksidentalisht dikush e vret. Shteti shqiptar, në bas ligjeve dhe regulave, i lidh një pension nënës, e cila për 34 vjetë mori këtë pension dhe më mjaftuam me aqë. As pension pleqërie, as asistencë, as ndihmë, as gjë. Ato pension. Tani, si që duke bënë këto skemotere, ja këto ndryshimet, dhe këto kolaudimet, e tjera, tjera. Para 3 muajsh, ja pren. Mirë, deri këtu që ja pren, do themi që, gjallë që sistem mojnë, duke u parë. Po shkojmë të kreparti, ku vrajnë djeri, dhe shteti shqiptar në ebë një dokument të cilin unë e kam për fatin tim, me firmë dhe me vullë, Tiranë më 13.6.2014, të më thënë, i parë 2 javëve. Vërtetojmë se shtetasi Miftar Zebeli, datindjes 1956, nuk disponojmë të dhëna të kryerjes shërbimit pushtarak. Ka bërë shërbimin, është vrarë në shërbim, shteti shqiptar nuk e ka në defter fare, i bie që ky nuk ka bërë shërbimin pushtarak. Si ja ka... 34 vjetë zonja, e tham edhe në puntatën tjetër, kishte marrë lek kotë. Pension kotë, si pas shtetit dhe si pas letrës, gjithmonë, nuk është se po aludojmë ne. Jo, dhe ne normalisht nuk është se morim cop letrë, po ne shkuam dhe biseduam atje, dhe atje ta ndjekim me kamerë të fshetë se çfarë na tha. Kemi ardhur një problem të kësaj zonjës. Kam ka vrarë vllai i ushtar, vitin 77, duhi ka vetë marrë pensionin mama, edhe ja do i vetë pensionin. Ja, na kanë thënë të bërim shoqërore. Po, ka dhe gjithë po. Që ka kryer të ka kryer ushtri. Ju keni si procedurë? Kjo tani këto zgjat procedura dy javë. Për të marrë vetë në fakt të regjistruar, sot në dy javë do të vij tek ne. Kto? Nga vjen vërtet? Nga Tirana. Dhe më shpejt, do shkosh në Tiranë, të pyem pastaj se duhet urgjent, shumë shpejt. Po. Dhe shkosh në Tiranë ke shkollë bashkuar dhe aplikosh atje dhe marrësh përgjigje. Atje dhe marrësh përgjigje. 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 Ne kemi një përgjigje nga ata. Dhe ata na thonë që na aplikon në Durrës. Jo, sigurisht më shoqëron ata na aplikon një herë në Durrës. Kurse ata thonë vërtetojmë se shtetasi me shtetë të vendit nuk disponojnë të dhëna të kryerjes së shërbimit të shkarak. Ndërkohë që është marrë pensionin nga viti 70 e ca, deri tani, nëna e saj ka marrë pensionin. E ka kry ky ushtri? Po ka kry 2 vjetë ushtri. I ka kry. 2 vjetë ushtri. Është vranë ushtri. Vitin në 3, se ka qenë 3 vjeqarë. Po shë marrë në vitin në Tiranë. Në Tiranë. Kjo është në Tiranë. Po një të gjithë vjetë ushtri. Po ja, e ka kry ushtri. Si ka mundë si? Ja, ku ke librezën. Shukoj pak. Librezë. Po këte kem registru. A, ke registru ti të? Pa. Ka një... Po vla e mi. Vla e mi. Po vla. Pa ja ka bo ushtri. Si bëhet është? A që bëhet dy vjetë në qërë në plusjus? Nuk e ka në gjithë e ti. Po tani si bëhet?
Se mama ime ka 35 vjet që kam. Po, po? Ja ku ke dhe librezën tjetër të pensionit të nënës që ka marrë gjatë gjithë kohës nga kur ka vdekur ai deri tani. Në librezën e Sarajevit, me këtë vetëtimin, edhe i thoi që libreza është regjistruar me çaj ka kryp. Tani, përveç kësaj. Pa. Vazhdon historia, shkuam këtu, shkuam tek sigurimet shoqërore, u vënë lëvizje për çështjen e dosjes, na thanë. Bëm ca shëtitje, domethënë të mira. E bëm ne. Që na kushtuan, po ne. Bëm ca shëtitje të mira që na kushtuan. Pak megjithatë, erdhëm në një zgjidhje. Se populli ka shprehen, këmbët e shpejta, faqja bardhë. Ne faktikisht kemi këmbët e bardha se nuk po bëjmë 2 ditë plazhit të nxim, vrapo këtu. Dhe rrota faqen e bardhë që ecë makina apo si shtek shumë? Nuk vlen për shto mjet, vlen vetëm për ne. Ha, okay. Ata që gjenden me pyetjen kush? Ne. Okay. Dhe na çuan mbas shumë peripecish tek posta në Shijak. Tek posta në Shijak janë lekët. Mm-hmm. Por një person i zonjë, domethënë i nënës duhet paraqitet aty me një kartë identiteti për të tërhequr paratë dhe ne nuk i ram kësaj sirene të malkuar, sepse duam t'ja shikojmë ngjyrën legëve. Megjithatë, falënderimi nuk është ngjyrë. Dhe mirë njoja. Po pra, se nga piktura marrin vezë dhe dimë. Si u harro ka ngjyra legëve armi? E kur si u harro. Jo, një viol për mua. Më ka ndodhur disa herë që edhe kam harruar. Që ke harruar? Të ndryshme gropa tjetër stile. Jo, prandaj u bëra bjonde për të mos harruar më kurrë. Po për momentin është sigurt që mbaj mend vetëm atë ngjyrën e kartës, se ajo në po, e kam parasysh. Aty dhe nuk kontrollohen dot me atë kartën. Çka, problem tjetër nuk i përket emisioneve të tjera. Është një falënderim dhe një mirënjohje dhe na pëlqen që ta kujtojmë. Miqtë e misionit Alarm, në fakt pas drejtorisë së sigurimeve shoqërore të Durrësit, ne erdhëm pranë postës në Shijak për të bërë tërheqjen e lekëve apo jo. Pa. Morëm komunikimin nga zonjat që punojnë në filialin e postës se në fakt lekët për të 3 muajt ndodheshin aty apo jo. Po, ndodheshin. Faleminderit juve, emisionit Alarm, ju e di pranë ju se na zgjidhët problemin, se ndryshe ne s'marrëshim punë. Faleminderit shumë. Ju gazetarët, gjithë televizionin ju. Shumë zonjë, ne nuk patëm mundësi që t'i tërheqim sot këto lekë, pasi në fakt duhet t'jetë nipi juaj, ai që ka autorizimin për t'i tërhequr. Por morëm, le të themi verifikimin dhe përgjigjen se tashmë nuk ka asnjë pengesë për marrjen e këtij personi. Shumë faleminderit shumë. Unë uroj që ti merrni dhe nënës tuaj uroj të shkuara. Faleminderit shumë faleminderit. Çfarë ndodhi realisht ju pengua kjo çështje për 3 muaj? Ju vetë çfarë kuptuat? A kuptova se na hoqin fare. Sot, mas 35 vite, ke marrë mama pensionin, sot më heq. Sot ja ka nevojë më shumë se është me panelina. Ata nxorën një pretendim që certifikata ose më saktë karta identiteti. Jo, asi jo ishte, ata vetëm ndoshin, asi jo ishte vetëm mungesa vetë aty, nëse ne kemi 3 muaj që vim poshtë lart. Dhe ju nuk nërhyt, pra ju nuk shuat ati një kartë identiteti, apo ju? Ja, shumë kartë identiteti, po vetëm se kamrat, bon punë. Unë s'jam fut në herë ati sipër, asë herë nuk në lene e mu fut sipër. Nuk. Në panë në kamra sot, falem njerit për jush, se zgjidhja, problemi jem s'kishe zgjidhja. Do të thotë që u zgjidh, do të thotë që zonja do t'i marrë ato para, do të thotë që normalisht e meriton të një siren për hirës vërtetës dhe shpirtisht, ja dham, po do në të shohëm të në gjyrën e lekët, pasaj dhe t'i bjem. Ndërko që ne kemi rënë sirenës fort këtë javë. I kemi rënë për histori... Si mos t'i bjesht 8 milion. 8 milion lekë për emisionit alarmë. Zoti Ndrec Nikolli, kishte nga viti 2007 që priste të merte lekët e pensionit, muaj, po janë vite, po muaj. E muaj. 7 vjetë kishtë. Oh, 7 herë 12 thashtë ta bëje. 80 e kusur muaj. Qi takonin lek. Mm. Mirë. Ju letra. Ju letra, jo. Lek, para. Erdi më kote ka alarmi. Alarmi normalisht mori rrugën në për dikastere. Pa. Mbas i shkuam dikaster, mbas e morëm dhe vendim në gjykatës për cilën zotria kishte fituar gjyqet për cilën takonin parat e pensionit. Aha. Zotria mori paratë e pensionit në Ram Sirenës, edhe për një arsye tjetër miq dëruar që e veçojmë, që zotria përveç se i mori paratë, nuk është se odhi lumin edhe lëshoi kalin të ikte,
Por erdhi këtu dhe tha një faleminderit dhe për këtë ne vlerësojmë shumë, po të ndjekim në fund intervistën e tij pasi kishte kryer punë. Ta ndjekim. Përshëndetje dhe faleminderit që keni ardhur pranë emisionit Alarm ditën e sotme për të na dhënë edhe një lajm të mirë apo jo. Patjetër, faleminderit shumë për jush një herë në radhë parë për punën e madhe, për guximin tuaj, për fuqinë e madhe, për ndërhyrjen e shpejt. Jo vetëm për mua që po thuaj se kisha mundësi për t'i përballuar, por edhe për gjithë njerëzit, për gjithë ata fugarët, për gjithë ata hallëgjit që ju përndimoni pa nërpreme. Jam shumë mirë njës, do metem shumë mirë njës, ju falenderoj dhe ju përgëzoj pa mas, gjithë jetën tuaj në karrierën e punës, dhe do meti edhe ju, si qemi ne miqtë alarmit, dhe ju do meti miqtë popullit. Ne me të marrë vendimin në gjykatën e apelit, e paraqitim sa më shpejt në drejtorinë rajonale prefekturës Lezhë dhe që gjeta me rrugën e zgjidhjes shumë të shpejt. Falenderoj shumë për zemër atë dy zonjushat të gjykatës së apelit që u vun tepër në lëvizje dhe në dispozicion më njëherë dhe na zgjidhën problemin me na ti thosh 15-20 minutave dhe gjithçka mori fund më së miri. Edhe ajo juristi atje në drejtorinë e prefekturës Lezhë, Renali Lezhë, u tregu shumë e shpejt dhe më krye veprimet, edhe unë mora shumën e lekëve për 7 vitet, ndorë një herës me datën 17. Juve pas 7 vjetësh i morët këto lekë, morët edhe pra pambetjet, apo jo lekët që ju takonin për çdo muaj në këto 7 vite. Po pra. Sa ka qënë me prafërsi shumë? Po pra, për 7 vitet, si mas vendimit të gjykatës, ne i morëm të gjitha për njëheri, edhe pensionin bashkan gjithë me ta, që shumë arriti ke 8 milion e gjithë. Ti gëzoni dhe jurojmë vetë më të mirat në bashkim. Ju falenderit shumë ju, personalisht dhe kritë stafit tuj, që po bani pun të madhe. Një histori. Happy end. Pa. Happy end. Ndërsa një tjetër... A, jo, këtë tjetër të lutëm. Durët, jo, nuk do të them, po vum duart në kokë, se deshta është dhe durët, këpëtë? Se vum duart? Sepse na kruhe koka, trupi... Po, kemi thënë shpesh në këtë emision, këtë javë, dhe javët e kaluara. Po. Që këtu ne diskutojmë çështje buke, se kështu ka të andisëm. S'kemi në gjëbëjmë, këto janë. Problemi është edhe më i thellë. Po. Do thonë ju, çka më kesi ti është pa bukë. Bëhet pus i thellë. Shumë. Shumë. Po më kesi ti është pa bukë, miq nderuar, që kam dëgjuar që robi jeton 40 ditë. Do të thonë, një pjesë të ditëve ron, pastaj vegeton, po sidoqoftë e ka frymën gjallë. Ka njerëz që edhe kanë jetuar. 7 ditë jeton pa ujë. Edhe aty në ditët e treta fillon. Këta zotri nuk kanë as 7 ditë, as 40 vjet, 40 ditë. 23 vjet. 23 ditë? Vjet. Vjet? Vjet. E di, po s'doja thash. Jo që vjet. Thash inshallah në këtë të shtunë kanë ndryshuar. Jo, 23 vjet. E di, 23. Në një zonë në Baldren. Plot me ujë. Zona Lezhës. O përmbytet Lezha pas me Shkodrën, ose përmbytet zona tjetër, do të thotë që uji ka rrjedh një lumë te, një lumë andej. Aty në nivelin e detit të shumicës Lezhës. Këta s'kan ujë. Ironi. Ta ndjekim. Ndodhemi në qendër të fshatit Baldre i Ri. Emisioni Alarm ka mbritur këtu për një problematik shumë jetike për gjithë banorët që jetojnë në këtë komunë. Prej 23 vitesh këta banorë nuk kanë ujë të pishëm. Kjo është komuna jonë ka problematika nga më ndryshmet. Po më problematika është ujë i pishëm. Ke prioritetet ujë i pishëm për të jetë nishi i jetë. Po si a bëni 23 vite pa ujë? Si a bëni? Po, të gjithë me të tana mjetë të rrethanore, njerëzit do të arrinë të ashen ujtë nga shpia. Dikush me makinë Lezhë, dikush ka pru një banori, fshatit Baldreni ujtë në qeshme ka vunë këtë diqani vetë, ati shkenë prapë, nero ka bë njerëzit, sësu ka bë keqë.
me puse që kanë një ndotje të papame, se këtu është edhe vend shkambor, dhe kanë edhe gropat septike të ujrave zeza, të përzira me ujtin e barë, dhe me thëmë ujrat e shpimit. Shofin në media, thonë që filan lagje ka 15 ditë që s'ka ujë. Kurse ne kena 23 vjetë pa ujë, edhe prapë se prapë ne me vend në mro. Vinë politikanë nga më ndryshmë, thonë, s'ke, sa të marje fushata për dia avu, ujë për 20 vjetë s'ka ardhë. Logaritë qërë diferenza është premtimi me garancinë e premtimit. Thot, mas dia është, a thot 20 vjetë s'ke ujë. S'ka pasë asë herë këto. Pse? S'ka pasë asë njështu kanë gjarë për shtetet. S'ka ke politikës? Ja, për... Shkaket e politikë se hajni se budalego që ka bo dikur, që është djek i fond. Po si a bëni për ujnë e pishë? E blej me lek, unë e blej me lek për veti. Kemi një këmdion? Kemi, i thrasim deputet. A i na i mosh bidonet me uj, i mi lek bidonin. Sa lek është një bidon? I mi lek. Sa kile? 30 kilsh. Kë uj që po pini kafen, është i pishëm? Ky po i pishëm. Është i tubacioneve të ujësjellësit? Blem me lek. I blem me lek në qytet. Në qytet, pasi Baldre nuk ka ujë? Nuk ka, s'ka pas, edhe s'ka për të pas. Po si a bën? Shtron, si gjithë thjesht. Shpinë. Dhe blem me bidona. Është edhe kosto, edhe mundim. Po, kur s'na e bëzidhje shtetit, do të zëzhem zidhjen vetë. Jeni ankuar? Jemi ankuar edhe asë një përgjigje. Po, se po. Po pusa në shtëpi keni hapur apo edhe ai uji është i papishëm? Është i papishëm. Është vetëm për shërbimet vetjake. Jemi tek shtëpia e kryeplakut të fshatit Baldre i Ri. Ky është pusi i parë që është hapur në këtë fshat. Ka 16 vjet që hap ky pus. Me 1 milion e gjys lek të vjetra është hap. Edhe 1 milion e gjys thuaj kanë bën pompa e tuba e kështu ka shku 3 milion lek. 50 metra fell. 50 metra thellësi. Uj është i pishëm? Jo, nuk është i pishëm. Është prej hallit edhe pi njerëzit me thënë drejtën, por kanë më pas shumë probleme me veshkët. Po ka familje këtu në Baldre që këtu, nuk kanë pusë. Ka, janë hap rreth 450 pusa ditësh. Ka 5-16 vjet, domethënë, janë hap 450 pusa. Janë haxhu rreth 1 miliard e gjys lek. Me shpimet. Po vetëm me ujë, pra 1 miliard e gjys lek janë haxhu me ujë të papishëm. Për ujnë e peshëm, ma keshë se për shatë punë, nuk ka ma se kena hekë. Si a për me të larën? Si për la me ujë shumë të keshë, ujë shumë i pistë, nuk lanë rruba mirë, ishë fare, vetëm më zërë. Kështu shkojmë të mushë për gjithë venë, në lejsh, me bidona, jep ka imi lek, ka 500 lek, pa mujtë të shtonë me leke, me krahe, me shtonë dhe pensionistat, smune, jena e ashtu të ashi, se si do të bahet me këtë punë, inshallah. Do të mënohi, do të nabini, do të nashton, ma kesh se vujmë s'ka, ma kesh s'ka. Atëhere. Një sekund, se i vumë durët në kokë që s'kishte ujë 23 vjetë. Po. Se u kruajtëm se elbet e, vetëm ta me ndosh, ne na filloj një kruajtje, armije, disi e kapi dhe shu që isha unë afer, se jam një kruajtëse shumë e mirë. Por, duart në kokë vazhdonin. Po. To be continued. Se nuk ka robi ku t'i mbaje për para, është një banor, është një banor i cili e ka zgjidhur shumë mirë atë që duhet ta zgjidhë shteti. E një zorr. Ka shtruar 5 kilometra zorr. Ka shtrir zorrën. E ka marrë që nga një tip kodra ti një lugi, edhe ka sjell në shpinën e vet. Këtë gjë kërkojnë nga shteti. Dhe ne kemi patur një ditë shumë të shënuar në kohën e mëparshme, që ka qenë 11 shtator, po si duket për shkak të këtyre gjërave dhe ka ndryshuar, ka qenë dita e inovatorit, sepse shqiptarët për kështu inovacionesh nis kanë qenë. Ç'a thua më? Ka qenë 11 shtator? 11 shtator. Kisha lindur unë atëherë. Po ja, se ka qenë. Do isha unë inovator? Shqiptarët bën traktor, thanë që bën tank, po se pa ndonjëherë. Gjithë e kanë bër. Gjithë bën kanoçe. Kanoçe jo në sensin që fusin konserva, bën kanoçe që kapnin italianin, kapnin jugoslavin këtu. Po, po, këtë e bë amerikani satelit, tak ja merrim në programin me çkodonim me teneçe. Pra, nese, një nga këto inovacione në kohën e demokracisë është dhe kjo zorra. Si e ka sjell ujin në komunën Baldre? Me tubacione, me tub gomet, nga jo lugin atje, që se shikoni. Ku është cilat e sunit? Ku është cilat e sunit, po është, atje është lugina. Nga atje ka marrë nga qune Baldre. Aty ka burime natyrore? Tuba gomet e ka marrë me kanal. E ka qune Baldre,
ku janë aktualisht sot pompat e Baldrejt, ujt pishe. Kjo është tuba gomit që e ka marrë atje lart dhe e ka qunë e Baldrejt. A duke në qartë, janë dy tuba? Po, dy tuba. Njëra e ka për veti për nevojet personale, tjetër e ka për banorët e komunës Baldrejnit, për fshatit Baldrejt. Pra shumë që sësë është do një vështirësi e madhe për të sjellui në këtë komunë? Për mungesë të administrimit e drejtorisë, të ujë sjellëse të Lezhës, se është në varësi të drejtorisë Baldreni. Maksimumit mund të ketë 20 ditë punë drejtoria që të sjellë ujë në Baldre. Faktën 70% e banorëve, por është mungesë e administrimit të komunës Baldreni dhe drejtorit. Aktualisht është Zef Maqi, drejtori, është antar i këshillit komunës dhe antar i këshillit Qarkut dhe kryetari i Partisë Demokratike, ishte kryetari i Partisë Demokratike. Mirë, do ta shohim gjithë linjën, do të ndjekim gjithë rrugën, aty ku edhe uji i pishëm nga Lugina që ju na shpjeguat pak më përpara, është në dispozicion të banorëve. Po. Kjo është kufiri që ndanë Rabosh Baldre. Të e në tuba që vinë nga Raboshta, bi 5 km, për të mbushur ujt banorët e Baldrenit. Të mishë të alarmit. Kjo i vjen nga Raboshta në lugingat e maleve të Raboshtes, nga burimit natyrore dhe vjen këtu në Baldre. Pra, duhet të theksojmë që kjo është një investim privat. Një zotërie cili ka ardhur në ndim të komunitetit pasi uj mungon për 23 vitesht në këtë komun. 23 vjetë që s'ka uj Baldreni, për nërët e Baldreni. Pra, kjo uj që shojmë këtu është uj i Luginës, a? Uj i Luginës që vjen nga Rabosht, fshati Rabosht, komuna Kalmet. E pa të vetë. Kështu që nuk kemi më të shtheme e pa të vetë. Shqyqyr, them 800 mijë herë, që ende vazhdojnë këto shtyllat, kablot, se munda kishin bërë dhe ujnë wireless. Po, po ndonjëherë do të kapte, ndonjëherë s'do të kapte. Edhe në rastin konkret, nuk është se këta kanë ujnë non-stop, po si do qoftë, vjen mor ujë, vjen i bekuari, se ka kohë që, nejse. Prap nuk e lam me kaqne. Nuk ta lini me kaq. Jo, nuk e lam prap me kaq. Nuk e zgjidhëm, po do ta zgjidhim. Normalisht vajtëm tek pushteti, i cili na tha, i cili na premtoj. Tregoj pastaj. I cili... Pastaj prap. Dynjaja pa ujë. Po bëj një 5 minut pijë, qik ujë. Janë dynjaja pa ujë dhe një pjesë... Se ideja që skanujmë vjen të pi ujë. Ndërko që janë duke e parë këtu, ata që kanë shpithon... Me tak e marën edhe këtinë. Ma, Sarmir, bëll i bëri gizili. Jo, po të adim vlerën, të adim vlerën se haruam shumë shpet. Na e kam pasur unë, këtu më vinte një fuqi që kisha në shpi 200 litra ujë, e bënim si pusë, që është në orën 3, kur fillon dhe këndon dhe pompa, që është me radhe e mbushim. I haruam ato ditë vështira. Po prap. Këto ditë bardhe që gëzojmë sot, na duke si kur a, i meritojmë. Jo, jo, dhe me falimderit partisë. Falimderit pushtetit. Dhe unë që e mbyll pjesën e parë duke u la komplet publicitet. Publicitet, s'ka gjë. Pi muje u lagë me ujë dhe që nuk bëm me ujën. Që nuk bëm, Dajana? Jo, ta bëjmë pyetjen një herë. U lagëm pra. A, kaqë?
Po kaq, pra çfarë do të bësh ti? Të lave aty se të kishte zënë zgjedhja, dile duke u kruajtur? Mo, nuk më lave, po ma hoqe kru. Se kështu ne ishte po. Shkuam tek pushteti vendor, tek kryetari. Pa. I cili miq nderuar me shumë dashamirësi e me shumë përkushtim se në fund fare edhe ai ziu viktime po ti uj është, na than, dy pika ta ndjekim. Komuna Balltre prej 23 vitesh vuan nga mungesa e ujit. Ju keni bërë një projekt në komunë, e keni çuar tek ujësjellësit e banka botërore, na tregoni pak se kur do vjet në zbatim ky projekt. Ne si komunë, së bashku me këshillin, kam dërguar një projekt tek këshilli që vlera e projektit është 41.7, do të thotë 40 milionë vjetra, vlera e projektit. Po ky projekt që kemi bënë është përpunuar nga banka botërore, KfW-ja, dhe nga 60% që kemi bënë, ato kanë bënë një pjesë të riparimit në mosën 40%. Edhe projekti është, më dhe më thënë, është vlerësuar për klasifikim, që unë kam mbaruar gjithë proceset e të projektit, që nga depozitet e ujit, që janë 3 depozitet e ujit, dhe nga fundi, dhe nga fillimi ose fundi shtatorit, projektit të vendoset në zbatim. Tashi ne në këtë projekt kemi marrë pjesë 2 vite rresht që ne zbatojmë këtë projektin. Dhe me thënë, kryetari komunës, antarët e komunës, kryetarët e këshillit, kryetarët e pleqt, edhe antarët e këshillit që ka ndodhë të tjerë të fshatit Balltre. Në këtë dini është edhe kryetari këshillit komunë që ka marrë pjesë mbi 5-6 herë për projektin e ujësjellësit Balltrenit. Dhe thëmë që në këtë moment në shtator ka marrë fund që edhe Balltrenit do të ketë ujësjellës. Sa është kohë zjata e këtij projekti për përfundimin? Për përfundimin është 1 vit e gjysmë deri në 2 vite. Ndërkohë që për 2 vite derisa të përfundojë edhe le të themi i gjithë ky projekt, a mund të vihet sistemi i vjetër i ujësjellësit të Balltrenit në sistem për të patur ujë banorët? Duke patur një bashkëpunim edhe me ujësjellës kanalizime Lezhë. Tash unë duke pas parasysh, duke besuar se ne drejtojnë e bordit të sjellës kanalizimet, ne kemi dhe është e mirë që ata antar këshilli i komunës Balltrenit. Dhe rrjeti është totalisht amortizuar dhe duke bërë bisedat e dhe e panë që është shumë e vështirë për të vonë sepse ka një kosë për sërit lartë. Vetë mund të marri ujë fshati pjesa poshtë e Balltrenit që funksionën në me dhe 1500 banorë marrin, kurse 4000 tjertë janë pa ujë. Me shpresën e madhe se do të zgjidhet dhe jemi në rrugën e drejtë për ta zgjidhur, megjithatë që nuk bën vakin në këtë shtet, kështu që nuk i dihet ende, mos flasim herët është ideja, mos flasim ne, para. Ne normalisht e kemi regjistruar edhe si ditë edhe si datë premtimi për arsyen se në Shqipëri, në Shqipërinë tonë heroike, të gjitha gjërat që janë premtime, janë premtime. Po. Ah, çfarë realizohet pastaj? Arë, fillon përsa e mrapa. Pjesa premtime vë është që... Ma ke qaj kon kërës në poqë. Ne, do t'ju bëjmë. Ne, do ju a bëjmë. Mi po do t'ja, është një gjë që se kje në dorë, se është në t'artmen, aq më tepër, që dhe kjo do t'ja, një pjesë rëndësishme do t'ës janë parat. Cilat, në qofë se ti nuk i ke, ke do t'ja, apak debat do t'ja. Më falë, po me këtë do të jemi gënjyër ne. Shumë, pa edhe të vazhdojmë. Shumë që... Kjo shpresë e madhe. Po pra, qa keti, pse mërzite? Jo, do më dhe shpresa është, ne do të edhe ne premtojmë që do të shkojmë kur do të bëhet kjo. Po ne premtojmë dhe tjetën që do të shkojmë edhe po su bë. Këta kemi. Jo është diferenca. Tani dalim një episod tjetër. Vim në Tiranë. Që kemi Tironën, kjo është Tirona jonë, Tirona kontradiktës, luftës e paqës. Tani kjo nuk është më vetëm Tirona jonë, po është Tirona gjithve. Po? Po, i hunkra, e ngull, Tirona gjithve. Si, si? I hunkra, i tërp, i harare, e ngull, o Tirona gjithve. Që i plazh i lirë, se gjithë kaloni dhe ngullin qadrë. Mirë, në vizja lirë nuk diskutohet, se ne po kërkojmë të hymë në Europë kështu si në Tironë. Po. Me thesën kra. Zdo Europa. Kush po e pyta? Sa, dhe morën dhe statusin këtë javë. Leta që... Besoj që e kemi ndjerë të gjithë ndryshime. Tashi që kemi Tironën, armirë se djegë Rona këtu. Tirona ka i shesh, historik. Historik. Po normali që e ka. Që nuk po gjenë derman a i shesh. Pse ore të gjithë? Njerë bëhet shatërvan, njerë prishet shatërvani. Njerë bëhet katëror, njerë drejtë këndësh, njerë rethor. Njerë violinçel. Njerë bëhet...
violinçel. Po, tani ka marr pamjen një violinçeli që mos e shtyi muhabetin më tej. Po, tamam. Në mes të violinçelit është kali. Mbi kal vazhdon Skënderbeu. Po. Mirë. Ka qenë një histori, njëherë erdhi një kryeministri. Se do Skënderbeu ti? Erdhi kryeministri turk dhe mbuluan njëherë, para ca kohësh. Historinë vete, vite më parë. Tmerr. S'ka qenë kryeminist rast ky asaj që ishte para këtij. Ishte një tjetër. Nëse. Dhe siç duket për fort zakoni këta tiranësit e vjetër, që kanë pas lënë takimet aty, që dilin fotografia duke kali. Jo, ne si dilin takimet aty, se ne i njifnim Tiranën, i lishit ju që nuk e njifshit Tiranën. Po ju mbas e lini me dikë që nuk e njifnit ju. Se ju njifnit Tiranën, e njifnit Tiranën, dhe lini të atje. Ah, oh, okay, mirë. Ne ndihmë prapë që i lidhim takimet atje. Më le rahat se ti e brez tjetër. Nuk këtu ke kari atje. Po më fal, nuk mund ta hiqësh dot çfarë. Kalonte, kalonte akulloria, re akullora atje. Keni pas bërë xhiron e famshme. Dhe për fort zakoni, nga i herë sot vazhdojmë edhe i bjem po shkurt. Nga banka, tak ke xhamia. Pavarësisht se aty është lulishesh me bordura etj etj. Në fund fundit testojmë shalët, kofshët, i hapim si dikur kur ishim bënim kaluç, kërcim së lartë, kërcim së gjatë, i hapim. Çfarë ka te kishë Skënderbeu më të shmendë? Ta ndjekim. Busti Skënderbeut, heroi ton kombëtar, historikisht është përdorur edhe si një vend takim për qytetarët. Ndërkohë kjo histori vazhdon, pasi edhe sot e kësaj dite, edhe pse rruga dikur e përdorur nga qytetarët nuk ekziston më, ajo vazhdon të përdoret nga këmbësorët nga njëra anë në anën tjetër. Ne do të shohim sot që kjo histori vazhdon ende. Pashë u kaluat nga një anë tjetrën, por dorët rrugën shkurt. Pse? Sepse du të shkojnë për më shpejt, ashtu. Po, nuk keni kohë të bini rrugën dhe vë jeni mësuar? Jo, është era parë që kaloj këtu. Sinqerisht, era parë. Pashë u kaluat shkurt nga kjo rruga për mes... Bullet, i bini gjithmonë kësaj rruga, apo? Asi herë. Asi herë, po sot është era parë? Po. Si, isha shumë i lodhur. Isha i lodhur dhe dhe nxitoj për të vajtur në ndonjë vend tjetër. Po do doni që kishte rrugë duke Skënderbeut? Ua, pa tjetër. Më për para, keni lënë në i vend takim të ekspusti Skënderbeut, apo? Kur kam qenë i ri? Është një xhero me xhufka. Do doni që të kishte rrugë aty afër? Jo vetëm të kishte një rrugë, po të kishte edhe një vend ku qytetarët ta admironin busin e Skënderbeut, ta respektonin. Jo vetëm një rrugë, sepse këtë në fund fundit arkitektët dikur, ata që janë arkitekt me të vërtet, e lënë një rrugën dhe shkelet me këmbë. Dhe mbasi shikojnë ku shkon populli, cili është drejtimi që rrifet më tepër, atje ndërtojnë rrugën dhe mbi bazë kësaj rrugice që shkelet nga qytetari bëjnë projektin. Te Kastile, unë e pash kamerën tuaj atje dhe Kastile shkova këtej për t'i thënë kryetarit bashkisë që është sot me projektin që bëri që është një turp i botës ky projekt që kanë bërë këtu të ndryshoj dhe ta bëj ashtu siç duhet bërë. Dje dëgjova që me tramin e ri që duan të bëjnë që në fakt do ta bëjnë kurr sepse nuk ka vlerë, nuk ka leverdi në Tiranë, nuk është Tirana metropola që madh sa të bëjnë linjë tramvaj. Than që do ta kalonte mes për mes Skënderbeut, pra prap do prishet. Pour la victoire de
pjesë apo një rrugë edhe qytetarëve pranë Skënderbeut. Shpresojmë që ky të jetë një alarm për të ndryshuar projektin. Ti u thot vllai dhe motra juaj. Ja si gjë. S'ke çfarë thua. Pamjet flasin si gjithmonë. Po. Megjithatë më keq që se sheshi. Jo, prit, do t'i themi një thirrje. E bëm edhe gjatë javës, po do themi, të dashur qytetar. Pra, e bëjmë për qytetarët. Po. Bjerni pak më anash, që tregoni që jeni qytetar. Pjesa tjetër të kalon, nuk është problem. Mesi i shilliku të shërhat. Po. Me kalu këtë nuk do të çe keq. Jo, nuk do të ishte keq vërtet. Edhe për ju, as për Kalin, as për Skënderbeun. As për kryetarën e bashkisë që nuk ka bërë një rrugicë aty në mes. Po, për vete, pak më këtej, çik më loshmë, është po. Ora. Na e mushë menje. A, bindës. Bindës. Ti të gjë tani kemi. Kemi shumë. Po, kam mbaruar se flasim pra për qytetari diku. Shumë për qytetari. Po për atë pjesën e qytetarisë si kur bëhen gjërat nga zyra, çu bëhen. Si kemi fajin. Jam vendosur semafora anë mban Tiranës. Madje un në semafor, me thënë të drejtën, qëllon se nxefesh mëngjes, del nga shtëpia, vërtet, e ta ketë semafori mas pulsin. Ta se është me minutazh, me sekonda. Shoh, qetësohu, qetësohu, mirë, shkoj ke tjetri, shoh karën, jam qetësuar, vazhdoj rrugën. I kam bërë me sekonda, me çat dush ti. Në ca vende ka vende kot. Në ca vende ka vende plot. Ka vende tek shkollat. Gjëja më ideale, sepse kur mbaron mësimi ose kur kalojnë zonës, tak është ky semafori. Mi po janë disa akse, për shembull, ke rruga Elbasanit, ke gjutë huja, është një semafor që sot është kot. Vjen gjithë nga Korçë, sek për me të Maqedoni, kalojnë aty, duhet ndalojnë, hapin sytë, s'ka kalimtar, s'ka semafor. Vjen gjithë Veriu, gjithë Kroaci, Bosnjë, Maqedoni, Malizi, vin, kuptohet edhe Kosova, duke kaluar, hynë ke rruga Durrësit, ndalojnë ke gjimnazi Qemalstava, me gjithë se shkolla ka mbaruar, dhe janë ditë pushimi. Po, ta kujtojmë. Ndodhemi këtu në rrugën e Durrësit, pranë këtij semafori. Ky semafor, të nderuar shikues, shërben për kalimin e nxënësve të shkollës Qemal Stafa nga njëra anë e rrugës në tjetrën. Mirpo sot është ditë shtunë dhe data shënon 21 qershor, që do të thotë se shkolla ka mbaruar dhe sot është ditë pushimi për nxënësit. Ky semafor bëhet shkaktar për trafik në këtë rrugë, por le të shohim konkretisht se çfarë ndodh. Jemi në shkollën Petronini Luarasi, ku ndodhet një tjetër semafor, i cili shërben për kalimin e nxënësve nga njëra anë e rrugës në tjetrën. Mirë po ky semafor, ndryshe nga ai që pam tek Qemal Stafa, qëndron vetëm jeshil, sepse shkolla ka mbaruar. Le të presim pak minuta, nëse ai do të ndrohet edhe të bëhet i kuq. Si që patë, semafori që ndroj jeshil.
sepse nxënës nuk ka. Mirë po, gjyna që harxhon dritën kot. Pra, si që i kam bërë me sekonda, ja. Si që i kam bërë me kështu... Me mati pulsi. Po, pra. Ti vendosi në vëndet e duhura. Se kam vënde kamera. Edhe unë kur ndaloj aty kjo ajo në zirë kërërin kësë semaforës. Një qik gjel, gjelatin hesapi. Me gjitha atër nuk është vetëm fundi kjo botës, bukura e të shtunës, por janë edhe big stage-et. Mua dhe Armirit në përqenë shumë kur gazetarët e terrenit janë pak në siklet, ose përbishën të dalin shumë mirë dhe i kalon të një zotri, harojnë të një fjalë, e gjitha kjo e përbledhur në një big stage. Që përfshihet në objektin studim projektin aksi qaf ploç yra për gradec edhe njërë e fundit studim projektim ku e lan e ku në mbeti vaj vatan e mirë mileti dhe tani ndodhemi pran shkollës Petronini Luarasi ku dhe tani ndodhemi në shkollën... Samiko. Dhe tani ndodhemi në... Miko zë... Ishim në një komunikim, ishte emisionit e larë me një nga mësuesit e cilët punojnë në rrethin e Pogradecit, rrethash apo qytetit? Rrethash Shkorça. Mama, e brisa më qmëndën edhe ti. Për çdo mësues të Republikës së Shqipërisë, është falsifikuar. Oso, po çmënda. Çmënda. Nëse ndonjë person ka ndonjë hall ose problem urgjent, ai duhet të gjej patjetër në mënyrë. Por le të shohim se si është gjendja në telefon. Alo, alo, ambulanca. Alo. Pra siç e pat. Ky telefon ka nevojë për një disa mësuesve, por njëkohësisht edhe nga ana e presidentit të Konfederatës së Sindikatëve E sjell në emisionin Alarm nga ana e Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë për një Busti heroi ton kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, përveç se një nuk e them dot. Nuk e them dot. U të ngre dorën te kjo që ta bëj kështu fillon. Bo sa postera sa ka... Pa mos bëjnës. Ne kemi dalë në tarasë në shtëpis. Zbrit ke qenë në. Zbrit o gjanë. Zbrit o gëzimi parë. Me jep një fjallën që nuk do të me martoni më ato. Do martoni si që qua? Me një të vdes. O, mera të që themua vdes. E gjetë, e gjetë. Pas kësaj, nuk në mbetë të gjetit apo zdo me mbyllë? Dhe me mbyllë? Vetëm t'ju themi që do të qemi sërish të hënën këtu në orën 22, ndërkohë që për i transmitimin e kësaj puntate nesër në Channel One në orën 25 minuta. Për kontakte në 069 20 00 031, vetëm SMS, mund të paraqiteni këtu në Ishki në studio rruga Aleksandër Mojsiu, ose mund të dërgoni një email në alarmetora@viznews.com. Deri të hënën, kalofshi sa më mirë. Na dhe mirë.